Po e nisë me zotin Qipa, pas e do marrë ndimin tuaj në studio, vizita e Zelenskit, për të kaluar të këtema për cilin e mi mbledhur. Pse zi dhe Tirana, çfarë roli kyç ka Shqipëria dhe situata në fakt, ndoshta ju mund të amendoni ndryshe, po edhe e tensionuar në Balkan, që mund t'jepet një mesaj stop luftës? Kam përshtypjen që është gatishmëria e Shqipërisë dhe preferencë e aleatëve më të rëndësishëm ndërkombëtar që në Tiranë të zhvillohet një samit i udhëheqësve të Evropës Jugërindore për atë që konsiderohet çështja më e rëndësishme e hapësirës gjeopolitike të botës Ukraina. Gatishmëria e kryeministrit Rama për ta vënë në dispozicion kryeqytetin për një samit të tillë është në fakt një tendencë e tij për ta përdorur diplomatikisht dhe me qëllime politike një samit të tillë. Dhe natyrisht një gjë të tillë do ta bënte kushdo, por në kushtet kur vendi jon tashmë është i përcaktuar në dasitë e mëdha gjeopolitike, duke mbajtur krahun absolut të një vend anëtar i NATO-s me aleantët strategjik janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kuptohet që ai merr benefice jo vetëm gjeopolitike dhe profili diplomatik, por edhe benefice politike për sa i përket zërit, autoritetit dhe kryesisht partneritetit individual që ka me udhëheqësit ndërkombëtar. Ky samit është i rëndësishëm, por natyrisht mban edhe delikatesë, sepse vënia e popujve dhe vendeve të vogla në epiqendër të cikloneve gjeopolitike mbar rrisqe të njohura dhe rrisqe të panjohura. Në kushtet e tanishme Shqipëria mendoj që ka dy arsye që e përdor. Pas lënies të mandatit të kryesimit të Këshillit të Sigurimit me bashkëkryesim, ajo e rikthen një samit të tillë në funksion edhe gjeopolitik, por edhe në funksion diplomatik dhe politik për rajonin. Në kushtet e vendeve të Ballkanit Perëndimor, Shqipëria në fakt është e përcaktuar si një vend i pozicionuar gjeopolitikisht, por që mbart edhe një traditë të shkëlqyer në arkun kohor të 20 viteve, që nuk gjeneron probleme me fqinjët, nuk ka krijuar incidente dhe pastoja, nuk përfshihet në konflikte bilaterale apo qoftë edhe të dimensioneve të tjera. Të ky është mendoj një PR pozitiv për vendin dhe për përfaqësimin institucional të shtetit në raportet ndërkombëtare. Sula? Tani, absolutisht do kërkoj mirë kuptimin të juaj dhe gjithë telespektatorëve tuaj që absolutisht nuk e bëj për efekt politike. Në kuptimin që unë vlerësoj gjithmonë takimet ndërkombëtare, edhe nuk jam nga ato politikanë të cilët flas keq për Shqipërinë në anglisht, në takimet ku jemi ndërkombëtarë apo të tjera, dhe pa diskutim dhe e vlerësoj këtë rol të Shqipërisë, por pa diskutim do dëshiroja që ashtu siç zoti Rama për hirës të vërtetës, politikën e jashme, po e lëviz mjaft mirë, dhe roli Shqipërisë është putu vlerësuar në faktore ndërkombëtare, në arenën ndërkombëtare, por shprej keqardhjen maksimale që ka diametralisht kundër qasjen me politikën e ti, jo me opozitën, me shqyrishë shqyrishë. Politikën e brëndshme. Politikën e brëndshme. Jo me opozitën, asë me opozitën, me Shqipërinë, me Shqipërinë. Unë nuk e shikoj problemin të shkputur, si unë jam qytetar rrat parë, dhe jemi qytetar, pasaj jemi opozitar. Ndërkomtarisht po punon mirë, thoni. Po, edhe këtu është hileja, që Rama është si puna saj që atë i prindit që me shokët, me miqtë, me komshitë, kur del jashtë derës shtëpisë, mi fjalë sillet mirë, pusqesh, t'jep përshëndetje, mi mbjesi, mi mbrëmën, ja. Kurse mbrenda familjes, mi fjalë përdor në kuptimin një gjuhë apo një sjellje më tashmë, apo më arrogante dhe më autoritare, po themi, nuk po përdor arrogante, ja, më autoritare, ja. Dhe Rama këtë, me sa duket e ka kuptuar dhe psikologjinë se si e do qytetarët shqiptarë, edhe më vjen keq që kam thënë gjithmonë që duhet prevaloj në radhë parë arsyeja, sepse në fundit jemi njerëz, pasa përpara se ti je politikan dhe përpara se ti do të qeverisësh dhe që të kesh pushtet sa më të fuqishëm, sepse demokracia përmbledhet me tre fjalë. Demokracia është pjesëmarrje. Nëse heq fjalën pjesëmarrje, kalon në autokraci, nuk bëhet më fjalë për demokraci, do të thotë pjesëmarrje kudo. Atë që fajta konë mua, Denisit, ty, tjerë, gjithë, në vendimarje të caktuar, në pjesmarje të caktuara, pas ta vendimarje është të gjë, por në pjesmarje, në moment që ti preashton
opozitën, në moment të përjashton njerëz të tjerë, bashkëtorët tuaj dhe gjithçka je autoritar në vendimmarrje të përfundimtare, pastaj këtu bie demokracia thash dhe jemi në autokraci. Ky është problemi më i madh që ne kemi sot si Shqipëri. Po të shikosh të gjitha raportet ndërkombëtare, nga i parë deri te fundit, përfshi departamentet më nga shtetit, OKB-n, Bankën Botërore, Bergjës e fundit që ishte një raport i sotë që Shqipëria do 70 vite që të arrijë standardet e BE-s, në një kohë që kur arrim ne atje ato kanë ikë marsën hën, pra janë shumë problematika që. Pra, unë them këtë, që pastaj fjala ul popullore. Po nuk deshë shpintate, gruan, fëmijët tuaj. Po mirë, pra, kur është kaq autoritar, bllokon opozitën, sillet kaq siç e përshkrua ti se nuk dua të dal në përsëritje. Pse vjen sekretari i shtetit thot lider i shkëlqyer, do bëhet samiti paqes në Mosgaboj, kështu konsideroj këy Ukrainës, pra me Zelenskin që vjen në Tiranë, bëhet takimet e liderëve të Ballkanit Perëndimor, zgjidhet prap Tirana. Nëse do un ta çojua më tej. Ne nuk kemi, s'duam ta çojua më tej, por un po them që ne nuk kemi ai të izoluar. Ja vetëm ta them, vetëm ta mbaroj pyetjen, të lutem. Okej, ma thuaj si e the. Gjithë politikën e jashtë ndërkombëtare ta thash ta Versova. Po. Tani po them shumë mirë. Ka të izoluar jemi ne sa këta ndërkombëtarët nuk e shohin sa keq sillet këtu me opozitën? Tani, ta thash pra, megjithatë ti po ma çon atë tani, nuk jam nga ato politikanë të cilët kanë frikë të flasin. Pse s'kan frikë të flasin? Sa vendoshim. Nuk kanë frikë të flasin sepse un mendoj që unë si politikan nuk i përkas nënës e babës timi, përkas gjithë shoqërisë, okay. Edhe t'jap kontributi. Aq sa modest t'jap, do t'a jap. Edhe më mi të thuj gjërat siç janë. Rastin e sekretarit Blinken, unë jam ekstremisht pro-amerikan, edhe janë dy gjëra që më dalin me Sali Berishën. Problemi reformës drejtësisë SPAKU edhe ndërkombëtarët, që okay. Kam qasje tjetër dhe që kam të panegocueshme në këtë raport. Pik. Pa. Por sjellja më ka lënë zhgënjur mua në radhë parë. Prania zotit Blinken, mënyrën se pa diskutim do ta bësh vizitën, do bësh gjëra, por të vish të bësh një qok ekstremist ndaj një kryetari qeverisë dhe të njërosh gjithë pjesën tjetër të opozitës, se nuk është opozita vetëm Sali Berisha, po jemi dhe ne. Dhe gjithë popullë opozitar do të kishë gjithë një mënyrë të caktuar, që kush mos të ishe, një takimi gjë, apo të një takimi të tjera, që që tjera. Pra, në të moment, mos harrojmë një gjë, në radhë parë gjithë jemi njerëz, edhe në Amerikan njerëz janë, edhe këtu gjë. Edhe mos harrojmë që ndikimi, ndikimet, lobimet, se tani gjithë e dimë që është i vetmi shtet që duhet paguash para që të dash fotografi me presidentin e Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Vlerësojnë gjithçka. Pra lobistët që janë në gjithë format, gjithë mënyrat edhe që edhe ato që ishin akuzuar në përparat ruse që ulje ulja kokën mbi të turp, ulja kokën në parlament kur thise Rama për parat ruse për tise e Qirrej edhe ulshim kokën. Kur doli pastaj që parat ruse nuk ishin, po ishin paguar nga parat shqiptare për të thënë që i para ruse ti. Impresore opozita. Pra janë shumë gjëra që ndër blingën. Se mund kishte takuar dhe grupin tjetër të Bashës dhe pastaj çfarë do thonit? Ajo do ishte më e rëndë. Jo, unë duke qenë i vrazuar tjetër nga opozita në fund edhe një tjetër. Nëse i ka bërë një shok e ka bërë Shqipëri. Lutem pra, po them edhe një tjetër. Sot me ngjarjet e cilat ka Europa, me dy vjetorin që u mbush agresioni rus, me politikën mjaft të mëdhaje që ka Ballkani, të cilët ajo fjalë që thoshte në kohën komunizmit ja fuqi baruti, Ballkani apo tani duhet të kuptojmë gjë që edhe pragmatizmi i ndërkombëtarëve për stabilokraci është por është dëm të demokracisë. Po ishte pak demokratik Blinken se. Kjo që thotë Denisi qëndron. Nuk jam që mos ketë stabilokraci, pa diskutim do duhet, po pa diskutim po ama në kurriz në kurrizë të demokracisë, edhe që vjen vit pas viti, se edhe gjendja që erdhi sot në Ukrainë, edhe Rusi erdhi për shkak të politikave të Europës dhe të Shtetit Bashkuar të Amerikës me Putinin e me gjëra të tjera. Pse në gjykimin tuaj zgjidhet Tirana? Edhe gjërat që kemi sot ne në Serbi, pa diskutim sjellja me Vučićin, edhe ngjarjet se disa vende janë tani që ke Turqinë, ke Hungarinë në vende të tjera që vendi BE-s i sillet shumë keq në raport brenda BE-s. Okay. Turqia, Shqipëria, Serbia dhe Rusia, këto janë katër vendet të cilët kanë problematike jashtëzakonisht të mëdha. Denis, pse zgjidhet Tirana? Unë jam dakord me logjikën e zotit Çipa që në një farë mënyrë është një nga vendet që mund të ketë shprehur dhe gatishmërinë në mënyrë më të hapur të mundshme dhe Rama është njeriu që në një farë mënyre i ka shumë qef këto role, këto pozicione. Dhe po shkoj më tej asaj që tha zoti Çipa, është më duket kam përshtypjen është një takim që i vlen më shumë për PR Shqipërisë sesa fati të Zelenskit. Ai kishte dhënë një intervistë për CNN dhe merrej shumë me Trumpin në një farë mënyre duke vënë duar në kokë, duke thënë se si ishte mundur që Trumpi është në anën e Putin në këtë çështje dhe se nëse
Tregoj sa shumë i druaj fitore se Trumpit. Trumpit do të vinë pushtet, ai ose do të vazhdojnë ndihmën, do të ndërpriste ndihmën për Ukrainën, do të dëmtonte amerikanët. Pra, duhet të them që nuk është se do dalë diçka nga ky summit për Ukrainën, por për Shqipërinë është një bonus shumë i madh dhe ne në arenën ndërkombëtare jemi gjithnjë më tepër një shtet që të paktën jemi në krahun e dur, jemi shumë tashmë në krahun e dur, vendosja edhe e bazës së NATO-s në Kuçov, po, në vërtetë 30 vite demokraci kemi qenë në krahun e dur. Pa diskutim. Jo si sot. Jo si sot. Dakor, jo si sot. Jo si sot, po kam vështirë. Si sot ti merr rastin e emigrantëve të fundit. Po 95.4 ti. Po ndash 5.4 gjykatë kryetuese është shumë rënd. Kuptoj këtë gjë. Dakor, po. Po pra, se ishte shoka personale për të rritur popularitet si individ, si kryeminist. Po kuptoj që në 90-të erdhën forcat e ndërkombëtare për të ruajtur vendin dhe stabilitetin në Shqipëri. Nuk kemi njësoj. Për te kësaj, edhe me Gonigalin që vete korruptohet në numri 2 i FBI-s në shtetet e bashkuarët e Amerikës, një vend mik, se ta bëtë Rusia, do të pranoj 1000%. Për kërë e bëtë Shqipëria, e në pritë që të dalë gjëra tjera. E keni bërë këtë, po a u morë një drisi Amerikanë. Po të kamaruar, që shë. Kamaruar, ma djerë djesë flitë që të fasë gjëra. Mi vendimin e thamë, me Gonigalin. Pasit i vendimit, se si e marë me drejtësin jo. Kur bën paktet i penduari edhe gjërat, edhe bën paktet që bën marrëdhënia prokurori me Panderin, i ka thënë gjërat, i ka dhënë gjitha, nuk publikohen, janë aty, po janë lindë gjithë drejta të dërgohen materialit në Shqipëri. Po, tani mund të dakord, vetëm një gjë. Ta shohim pastaj. Prej Kaspaku thua. Ta shohim. Që ta bëjmë me një batu. Tani mbetet për të parë nëse Zelenski do të takojë dhe Lulzim Bashën, i cili është njeriu raportuesi i Këshillit të Evropës për ndihmën e tij. Jo, nga agjenda deri tani nuk është, kështu që unë do habitesha nëse do të takonte. S'ka mbasëlloj këtu pastaj të flasim për politikë. Në momentin që nuk do të takonte, ka një problem me Lulzim Bashën, sepse ai është njeriu që është i caktuar për të mbledhur fondet anë mban ose për të raportuar për fondet, jo për të mbledhur fondet. Në Këshillin e Evropës, kështu që nëse vjen Zelenski në Tiranë dhe nuk e takon Lulzim Bashën, kam përshtypjen se ai duhet të flasin për një problem, jo vetëm për problemin Berisha, por edhe për problemin Basha. Kështu që nga kjo pikpamje kaq mund të ndali, me sa di un ka një agjendë disi të fshehtë, është thënë se do ketë, është një summit i Evropës Jug-Lindore. Pra, nuk e dim se cili vend do vi dhe cili lider do marr pjesë. Më pas është summiti i Ballkanit Perëndimor, që zhvillohet një ditë më pas dhe këtu pastaj futemi te problemet tona që janë gjithë. Aty do dal, pra prandaj kërkova fillimisht një mendim për Zelenskin. Edhe kësaj radhe kemi një Albin Kurt që me sa duket nuk ky njeri nuk bojkoton vetëm Vučić, po bojkoton dhe Tiranë zyrtarin. Nuk do jetë në Tiranë, do jetë presidentja Osmani kësaj radhe. Që gjë është çfarë tregon kjo? Që kemi po bëjmë këtu 100% ai Albi Kurti. Pa ka dhe shqiptarë jon pra, edhe kryeministri im dhe ju. Tani të lutem. Është një samit që mbahet në Londër për sa për ballkan perëndimor, ai shkon në Londër nuk vjen në Tiranë. Këtë thash. Më shpjego pra, të lutem. Të thash këtë që Londër. Të lutem. Se shkon në Londër dhe nuk vjen në Tiranë. Të thash këtë pra që ne nuk po nuk zi probleme në shtëpi sate, nuk merr shqiptar vesh, e kupton? Okej, po dikush ka përgjegjësi më madhe. Imagjino që ka probleme të thella etnike, dhe imagjino çfarë demokracie po instalon edhe çfarë rrugë po ndjek, ëh? Kurse këtu autokraci, një individ, kult individi. Po ku është autokracia këtu zonë? Gjithçka morën. Po ne po flasim për vizitën e Ballkanit Perëndimor. Jo, po do të them mund ju, po do të them politik. Me majoritetin sot me kë do të flasë? Me këtë ashtu, shkretet hapi sy të anash të flasin të thonë një shprehje, se ka frikë. Jo, ajo dihet se keni bërë 2008-ën të muhabet, po problemi është tjetër gjë. Ne po flasim shumë gjëra për raportet rale, për raportet në Rusi. Mirë, në gjykimin tuaj duhet vinte Kurti? Në gjykimin tuaj duhet vinte Kurti? Jo, probleme të tjera pa të thella, pa diskutim që duhet ishte. Po duhet me pavë gjëra të tjera, sepse zotëria jo, kryeministri jo, thotë dorën Kosovë thotë jamun, pyetëm unë. Deri di ishte Ballkani i hapur që e turbetonte media nuk lajn gjë. Mirë, Rama s'është ka shkuar të marrë pjesë në zgjedhjen e Kosovës, siç ka bërë Kurti me Ramën tani. Ne takojmë me Vučićin, puthim me Vučićin, hatë darkë me Vučićin, se sa më shpejt. U negocua për ta prej imigracion Kosovën, të jepnin shërbim territorial. Tani duke dashur të përfitoj nga ju, se ju jeni sinqert dhe thoni që unë kam problem të flas dhe mua mbëri përshtypje që thatë që ndërkombëtarisht po bën mirë Rama. Ju realisht mendoni që Rama bën nga koka vet ato takimet me Vučićin? Që nuk i thot njeri, shkon se... Kjo për qeshe pastaj.
E beson, do me thënë këtë gjë, që shkon vetë. Po të shi, nuk, nëse momentin që flitet, që e di në Amerikanë gjithë shka, këtu pasaj gabimi matë nga gjithë, unë nuk jam nga to që i besoj të lëgjërë. Okay. Unë besoj në ndikimin që ka një shtet, rolin e vetë që ka një shtet, në rolin që ka një kryeministër, pa diskutim, por mos harroni, po të them, jam unë po të e prasim me Lorit. Është një shok e hapur i bërë dhe kur gjithë organizmet ndërkombëtare, shoqata ndërkombëtare, të mbrojtë drejtë njeriut. Bëja gjithçka mja e kundërshtuar një mërëveqë të tja, zotria i bën lobim. Vetë Rama e tha që është shok. Po, i bën lobim, i bën lobim, vetëm që për pasur nesër një akses ku do që të flitë, ta kupton, në kjo është problemi, në dëm të interesat e shqiptarëve. Se kjo është problemi. A është sensitive gjëja, është problematike madhe. Okay. Pra, kështu, Zoti Rama nuk e ka problem fare, nuk e ka problem fare, që gjithçka në kurris të shqiptarëve, për vetëm për të pasur emrin e tij, për të pasur lobime, për vetë jam gjithçka. Kjo është problemi. Çipa, pse kur zhvillohet takim liderët e BE-s me Ballkanin Perëndimor në Tiranë, vjen Kurti, por nuk vjen Vučić, ishte Brnabi se mos gaboj. Tani, ndodhe dhe njërë tjetër takim me liderët e Balkanit Perëndimor, kam përshtypjen do tjetë Vučić, kështë të bërë një gjysmë konfirm në Mosgaboj, po, dhe nuk do tjetë Kurti këtë herë. Po, duhet kemi një gjë parasysh. Samiti i datës 29, që zhvillohet nga Komision Europian, ku merë pjesë edhe presidenti e këti komisioni Ursula von Van der Leer, dhe komisioneri për zgjerim dhe fqinjësi Oliver Varley, është shumë i rëndësishëm, sepse diskuton një grant prej 6 miliard euro, që vjen në dispozicion për rritje dhe fuqizim të Ballkanit Perëndimor. Pjesëmarrja e udhëheqësve shtetëror do të ishte shumë më e vëndë se sa pjesëmarrja e presidentëve të republikave, sepse do të flitet për mënyrën se si do të strukturohet ky buxhet ose buxhetimi i bashkimit të Komisionit Evropian e Zhëbërës. 146 milionë euro. Inshallah nuk dhe duhet ta kuptojmë një gjë. Në planin, meqenëse po flisim në pjesën e parë të emisionit për një interes strategjik të Evropës, për ta përfshirë sa më shpejt dhe për të përfituar nga kalendari i mbetur i antarësimit të vendeve të Bashkimit Ballkanit Perëndimor. Është një situatë pozitive për këto vende dhe nuk ka të bëjë kjo me politikat respektive që ndajnë palët në qeverisje. Madje, në këndvështrimin tim, unë do të doja që opozita jonë institucionale e vendit të përftiej në situatën e këtyre dy samiteve për kontakte politike dhe informuse me krerët e shteteve që vinë nga vendet e BE-s këtu. Nuk janë të BE-s, se janë të opozitë lindore që falë dhe nisi. Po po flet për samitin tjetër. Ka tjetër po, okay. Për samitin tjetër. Jo për këtë, më fal. Jo për Ukrainën. Po pikërisht. Ndjes. Më duhet ta them që në vendet e ishte Evropës Jugëlindore ka një pjesë të konsiderueshme që janë anëtarë të Bashkimit Evropian. Dhe ju mund ta shfrytëzoni këtë gjë me një diplomaci, pamërsisht se duket si është diplomaci partijake, ju mund të shfrytëzoni përmes prezencës tuaj në komisionet parlamentare dhe në komisionin e jashtëm. Gjë që duhet ta bëni, edhe institucionalisht edhe individualisht. Se partitë serioze e bëjnë këtë gjë dhe shfrytëzojnë edhe për informim, edhe për opinion bërje. Aspekti i këtu nuk është se kanë fal, çipa, këtu nuk është se kanë dhe shumë faj, se këta nuk mund të shkojnë vetëm komisionet që i lejojnë ata të bëjnë si komisione. Në të gjitha samitet ekzistojnë hapësira kohore informale që shfrytëzojnë për kontakte individuale dhe kontakte grupale. Kjo bëhet gjithandej, në të gjitha samitet. Dhe këtu flas me përgjithësi. Pra po më thua mos ta shkëpusi opozita kontaktin me ndërkombëtarët. Kjo është ideja. Absolutisht normale. Absolutisht kush e thon gjë tillë? E ka. Nuk të po them. Ka detyrim të padiskutueshëm. E ka detyrim të padiskutueshëm. Okej. Dhe aq më tepër opozita sot ka dhe një gjë që duhet ta them. Opozita aktuale në vet, pavarësisht nga problematikat e brendshme, duhet të godas perceptimin publik të është një opozit e izoluar, një opozit pa diplomaci partijake. Dhe këtë gjë, këtë provë duhet a jepni sa më parë. Nuk është thjesht një apel, por është një domosdoshmëri për ndërtimin e partneritetit, për negocimin, për lobimin e kauzave dhe sidomos, edhe për lobimin e të vërtetave që ofroni ju si opozit në përballje me qeverisë të në shumicë. Okej, okay, se dua t'ju marr nga një koment fakte edhe lidhur me qëndrimin, rolin që mund mbaj opozita në një moment kur Zoti Sula me të drejtë thotë që ndërkombëtarisht duket që kjo qeveri dhe Rama e kanë një farë, po themi, mbështetje apo
Po nuk tani un personalisht jam i lumtur që vendi im, po themi të ketë një pozitë, ë? Shumë dakord këtu tani. Politike, gjeografike shumë të fortë dhe e vlerësoj moti tani po flas shumë sigurisht edhe e vlerësoj. Por po them tjetër gjë, që do duhet që këtë gjë që bën politikën e jashtme, të cilët Rama ka ardhur edhe o për të vlerësuar. Ta bëjë edhe brenda. Ta bëjë edhe brenda. Unë këtë po them sepse nuk më intereson, nuk më intereson sot. Dëgjo, si Dorel, unë nuk jam nga ato që më intereson sinqerisht qytetar, që kush e merr pushtetin, mas 4 vitesh, mas 8 vitesh, mas 10 vitesh. Por mund të rrish 20 vjet pushtet marr, nuk ka asgjë të keqe. Por ama do duhet që gjërat e janë për të bërë një sistem demokratik, do duhet të jenë ashtu siç duhet të bëhen. Nëse pastaj fiton besimin e qytetarëve, fiton besimin e popullit. Dhe jo me manipulim, me gjëra të tjera, pa të shtytur të vazhdojë qeverisja. Qeverisja 16 vjet më herët se mund të kemi edhe mundësinë të flasim. Pra këtu duhet të jemi të qartë, këtë duhet të kuptojmë.